Problematika e mbartur e mungesës së një vend grumbullimi dhe riciklimi mbeti është në Gjirokastër. Tashmë do të zgjidhet përfundimisht brenda vitit që vjen. Kështu ka deklaruar nga qyteti I Gurt, ministri I Mjedisit Lehter Koka gjatë një inspektimi në parkun e Vriojt, I cili është nënshtruar një rehabilitimi të plot. Ndoshta jemi të vonuar për një qytet si Gjirokastra, duhet të ishte bërë. Dhe jam pikërisht këtu për t'ju garantuar që brenda vitit që vjen, landfilldi do të ketë përfunduar në zonën e Gjirokastrës. Ministri Koka theksoi se po bëhet një monitorim për të përcaktuar shkallën e ndotjes së lumenjve në vend, ndërtohet edhe të lumit Drino e Vjosa, duke paralajmëruar masa më të rrepta për ndotësit e mjedisit. Brenda pak ditëve do të kemi edhe për gjithë popullin shqiptar, do të kemi informacionet e detajuara për sasin, kualitetin e ndotjeve që janë në gjithë lumet e Shqipërisë. Dhe sigurisht lumi Drino është një ndër ndotërit, ne kemi marrë shumë masa dhe ajo që është shumë e rëndësishme, ju garantoj, është reforma administrative e cila ndodhi, sepse tashmë do kemi të bëjmë me kryetar bashkisë të përgjegjshëm dhe jo më me kryetar komunash ku çdo kush kishte parcelën e tij dhe në shumicën e rasteve si të pikërisht ndotje. Sa I përket lejeve të ndërtimit të heceve në vend, ministri Koka pohoi se situata po monitorohet në mënyrë që lumi Vjosa të mos cënohet.